Mbi 900 ngjarje me 140 viktime është bilanci i aksidenteve rrugore për 2021-shin ende pa u mbyllur muaj i gusht. Burime nga policia i than Euronews Albania se në rrugët e vendit evidentohen aktualisht rreth 90 njolla të zeza, sipas parimit një aks rrugor prej 100 metrash, ku gjatë 3 viteve të fundit kanë ndodhur 3 ose më shumë aksidente me vdekje. Në këtë listë janë edhe akset problematike sa i takon mungesës së standardeve të rrugës. Nga veriu në jug, Euronews Albania sjell disa prej pikave të rrezikut ku ndodhin më shumë aksidente, si aksi Milot Lezhë i cilësuar si rruga e vdekjes, kryqëzimi i Laknasit në rrugën e Rinasit, apo rreth rrotullimi i kolonjës në aksin Lushnjë-Fier. Pika të zeza, këtu po thuaj janë shtuar, qoftë edhe kur një, po themi, një pem mbulon një sinjalistik, nuk përputhen vizimet horizontale me sinjalistikën vertikale, i çorientojnë drejtuesit e mjeteve. Eksperti Hodo sugjeron shtimin e orëve të teorisë dhe praktikës në autoshkolla. Neve siguri rrugore do të na sjellë, domethënë, qytetaria e njerëzve, përgatitja e drejtuesve të mjeteve seriozisht në autoshkolla. Pak më parë policia rrugore a shpërsoi gjobat duke ndërhyrë në kodin rrugor, por efektet duken larg.